چند بوده اگه میزه تحریم نهاده من تازه بویه بازی انتر از بازو هم Keni pas probleme me shpërndarje? KZZ nr. 18, sot vazhdon regullisht procesin e shpërndarje materiale zgjedhore. Si shifet, komisionet e qendrës vendimit po marrin dorëzim materiale zgjedhore. Në shoqërim janë, kanë ardhur në mbështetje makinat të ushtrisë. Të ushtrisë të shoqëruar nga policia e shtetit, besoj që do kemi probleme. Mendoni që në deri çfarë ore do të përfundoj shpërndarja? Brenda fatit përcaktuar nga kolizioni deri në orën 15:00 ne kemi planifikuar shpërndarjen në të gjithë qendrat e votimit. KZZ ka 32 qendra votimi. Keni patur probleme me ata? Jo, absolutisht jo. Po ja tre. Ne nuk do të kemi asnjë problem. Keni dërguar në qendër votimi? Jo, akoma jemi në proces. I kemi po gabi se përdo të bëtë shpëndarë në mënyrë të organizuar, për çdo njësi e në sërë. Thank you.